të rrethojnë atë rrugicën aty, ku jam unë, edhe unë, do të s'kam asnjë lloj problem. Urdo? Tani këto mbetet ju, dit pas dite do ndiqni dinamiken interesante të betejës pak thim kësa librishës. Protestat do t'jenë kryefjala jonë. Në Shqipëri është vendosur diktatura dhe jo rastësisht vendim në gjykatës kushtetuese unë e kam quajtur kolpo di gracia të këtij regjimi, këtij sistemi, sepse me atë vendim u mbyll dritarja e fundit, hapësira e fundit që kishte mbetë për opozitën në këtë vend. Është një fillim shumë motivues, jo i lehtë, por garantoj çdo shqiptar se fitoria është e sigurt në qofë se ne bëjmë detyrën tonë. Nuk ka luftuar kur Sali Berisha për berishizm apo berishist. Kur Sali Berisha ka luftuar gjithmonë për luftar lirie, për qytetar të lirë, për shtet ligjor në kushte jo të lehta,